Jonida është në netre vajzave, me mavja 5 vjeqe. Ajo nuk punon, nuk kam baruar as arsimin e mesëm. Jeta e saj i është dedikuar rritjes së familjeve. Të ardhurat në familje i siguron vetëm bashkëshorti. Veçëm burri punon, s'kemi të ardhurat tjera, sepse unë do kujdesem për fëmijët, s'kam kush do i çoj, kush do i marri. Burri merr 200. Nuk del sepse kalamajt duan rroba, tjetra do ka materimet e veta si çdo fëmijë. Gocat rroba kërkojnë më shumë. Ashtu si çdo fëmijë dhe tre vogulushët e saj kanë dëshirat e tyre. Por 26 vjeçaria thot se të ardhurat nuk mjaftojnë as për të kaluar muajin e jo më për dhurata. Për zotin varet nga rroga që merr burri se do kanë shpenzimet e veta kështu, mrapa varet çamu ni plotsoj fëmijëve. Si dhe është dhurata më shpenzimeve për vajzave? O, vajzave. Vetëm kështu, kur kemi në i fest, në i gjak kështu, që i kam blet në i gjak kështu, për që më kanë kërku fëmit. Lodra që ka qenë më është 3, ka qenë 20.000 lek, ka qenë një kukull. Dëshira më e madhe e Jonidës është që të paktën fëmijët e saj të mos ndihen të diferencuar, por, ashtu si të ardhurat, edhe shpresat janë të pakta. Me vendim të Këshillit të Ministrave nga janari, nënat me 3 ose më shumë fëmijë në moshën 5 vjeç dhe që nuk punojnë, do të njihen vitet e punës. Tjetër kusht është të ardhurat mujore familjare të mos kalojnë vlerën 100.000 lekë.